Po më shej gojën aty. Veç mos më thuj se kum di se e ki ditë pasha rob. Tak. Hiç. E, Ibrahimi a e din, po më intereson. Po çata edhe jena mbledh. Unë nuk i kallzoj kurkujt kurgjo, mu harromni prej qitashtit po ju kallzoj. Qa po mu dhem ka Ibrahimi, pa, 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 pa. Qyre be, qyre be, shpirtin ma kputi, komi kputi, qysh ma lundë në ushne plagosur, unë se kum ditë une, o ti je gëzu fort, ti bile pushki qi, ty zemra mal tu ka bo, ti, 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 ti s'di çka me thonë ki po pikëzimit, a more vesh që i ka bo, që kjo, ty, ti e knaq krejt, tash keshe lot e pingvinit, pa m'dalin unë. Krokodilit, thuhet nëntor. Lot aj lot ky një m***, njësoj. Valla ile qa ki, qa kamëre? Po që ka me pas, që kishe unë e për martën, a në gjithë gjithë. Po që shtu e ko njërë, edin, 40 dit para martesës dhe 40 dit mas, na i më se prek se tjetë në qofë, në qofë tjetë. Ajo për lahusa. Çka the kish? Po thom ajo për gra lahusa, 4 ditë para dhe pas lindjes, me një komion këtë botë, me një komion botën tjetër. Ani, a p***, në mos. Hajde, hec, hec, edhe, ka dalë, Çka? kush tiri ty shtu? Ha, kush tiri? Hajde, Kërkush. Hec vend punës, shpejt. Po, shok, lem një pak. Lem një pak se po du me ditë që po zhvillon ngjarja. Po më intereson.